Gjykata e Lartë ka prishur vendimin e datës 12 korrik 2023 të Gjykatës së Apelit në Tiranë, e cila kishte dënuar me burgim të përjetshëm Mexhit Picarin për vrasjen e dhëndrit të tij Kudret Saliaj. Sipas vendimit, çështja do të rigjykohet në Gjykatën e Apelit në të njëjtën trupë gjyqësore. Ky zhvillim vjen pas rekursit të paraqitur nga avokati Adriatik Cama, i cili mbeti i plagosur gjatë ngjarjes së ndodhur pranë Gjykatës Civile në Tiranë. Në rekursin e tij, Cama ka kërkuar që në proces të rishqyrtohet edhe përgjegjësia penale e Dhurata Saliajt, vajzës së Mexhit Picarit dhe ish-bashkëshortes së viktimës, duke pretenduar përfshirjen e saj si bashkëpunëtore në vrasje. Më herët, Gjykata e Apelit kishte lënë në fuqi me burgim të përjetshëm për Mexhit Picarin, ndërsa Dhurata Saliaj ishte dënuar me 4 vite e 6 muaj burg për veprën penale të krijimit të kushteve për kryerjen e vrasjes, duke rrëzuar akuzën për bashkëpunim në vrasje. Ngjarja e rëndë ndodhi në 4 qershor 2021 në një lokal pranë Gjykatës Civile të Tiranës, pak minuta përpara një seance gjyqësore që lidhej me procesin e divorcit dhe kujdestarinë e tre fëmijëve të çiftit. Sipas dosjes hetimore, Mexhit Picari qëlloi për vdekje Kudret Saliajn, ndërsa gjatë të shtënave mbeti i plagosur edhe avokati Adriatik Cama, i cili ndodhej në të njëjtën tavolinë me viktimën.